A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falenderojmë Allahun xhaleshanu për gjitha begatit dhe për këtë tubimin ton sot që jemi këtu. Salavat mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mirënjohje edhe për institutin për hulumtime dhe studime islame, në krye me drejtorin Sabri Bajgora. Të dashur të pranishëm, koleg studiues, antar të kryesisë së punës, Assalamu alaikum. Pasi dje dhe sot, në përgjithësi bëhet fjalë për rëndësinë e vakfit. Ne do të kalojmë në temën tonë për rolin edhe rëndësinë e vakafeve në rajonin e Zhupës edhe të Gorës. Xhamit si institucionet më të rëndësishme fetare islame kanë pasur një prani të madhe në Kosovë, në kohë dhe hapësirë. Gjatë gjithë historisë së tyre, xhamit përveç se si vende lutjeje ishin edhe shkollat e para. Më vonë, në komplekset e xhamive u ndërtuan ndërtesa të posaçme për arsimin fillor, të quajtura mektebe, numri të cilave u rrit ndjeshëm me kalimin e kohës. Vakafet në rajonin e Zhupës. Zhupa paraqet një zonë gjeografike të vogël dhe të ndarë nën kurorën e maleve të Sharrit. 16 fshatrat e këtij rajoni, regioni Zhupës përbën një njësi gjeografike. Janë fshatrat Reçani, Lubina e Epërme, Lubina e Poshtme, Planjana, Manastirica, Mushnikova, Puska, Jablanica, Nebregoshti, Lokvica, Srecka, Gornjesela, Drajčići, Stružja, Zhivinjani dhe Bogoshevci. Për muslimanët e Zhupës së Prizrenit mungojnë burime të mëdha kërkimore, kulturore dhe të shkruara. Neve do të përmendim me vetëm si koncept apo term torbeshet, dortbesh, edhe që është me më rëndësi, si e përmendin Galaba, Palikrusha dhe studiuesi turk Uzunçarski, se është fjala për torba axhemi. Pra është një rend special i cili zinte një vend qendror në ushtrinë osmane, ashtu që fjala turke torbesh nënkupton bindje dhe besnikëri. Procesi i përhapjes së islamit në mesin e popullatës, pra popullsisë së Zhupës së Prizrenit, nuk ka qenë deri më tani një objekt serioz, hulumtues apo shkencor. Për Zhupën është shkruar gjithmonë nga të tjerët dhe përmes prizmit të ndarjeve etnike, balkanike, kontestimit, përvetësimit dhe të mohimit. Sipas burimeve në dispozicion islami ka qenë i pranishëm në Zhupë që nga fillimi i shekullit të 16. Është me rëndësi të përmendet edhe roli i madh të hafëzëve të Kur'anit në këtë rajon. Neve do të përmendim në këtë rast vetëm 2 figura, Hafizin Nuridin Efendi Skenderin edhe Hafizin Ajdin Efendi Muratin, të cilët kanë qenë nga fshati Jablanic e me mundin edhe përpjekjet e tyre të mëdha, ja arritën që tek kryetari Prizrenit në atë kohë Dragan Stanishić ta kthejnë apo ta rihapin xhamin e Sinan Pashës, në të cilën pra kanë punuar si imam të dytë. Xhamit në rajonin e Zhupës, në rend parë e përmendim Lubinën e Epërme, fshati më i madh. Xhamia e parë në zonën e Bajrakut të Bajrakut të Lubinës është ajo në Lubina e Epërme në vitin 1577 me gjithë ato renovime dhe mermetime. Planjana, fshati i dytë, xhamia sipas imamit është ndërtuar në vitin 1846. Përveç xhamisë
ekziston edhe mektebi, janë edhe vakëfet të tjera si ura, të cilat i lidhin fshatrat përreth. Gurnesella, këtu përmendet pra si e dhënë apo si informacion nga Cviqi, i cili transmeton nga Popoviqi apo nga siç përmendet nga arsimtari i tij, se pasardhësit apo parardhësit në fakt e këtyre kanë ardhur nga Kërçova në vitin 1704, mirë po sipas Haxhi Xhafer Ahmetit, i cili është djali i hafazit edhe hoxhës në këtë fshat, i cili me vite tëra ka shërbyer si imam, po thotë se ata janë në ardhë apo kanë përjardhje nga Shqipëria. Xhamia është ndërtuar sipas fjalëve të tij në vitet e 70, pra nga Demo Dili dhe Salia, cila pra është ndërtuar apo është mermetuar disa herë. Llokvica, sipas deklarateve të fshatarëve të këtij fshati, xhamia në fshatin Llokvic është ndërtuar në vitin 1928. Manastirica, fshati i Radhës, sipas deklarateve të fshatarëve, xhamia daton nga viti 1571. Mushnikova, xhamia në fshatin Mushnikov është ndërtuar në vitin 1825. Xhamia në fshatin Nebregosht u ndërtua në vitin 1971. Reçani, xhamia në fshatin Reçan është ndërtuar në vitin 1875. Ne i kalojmë këto për shkak të kohës me shpejtësi. Në versioni që do të botohet do të ketë pra më shumë informacione me mbi 25 faqe. Mektebet në rajonin e Zhupës, mektebet kanë pas një rëndësi të madhe në këtë rajon, të cilat kanë qenë edhe shkollat fillore në vitet e 20-30 të shekullit të kaluar. Në mektebe, përpos tjerave pra mësim besimit fetar, është e udhës ta përmendim edhe Hoxhën Hasanin, i cili nuk ka qenë vetëm zyrtar fetar, por ka qenë edhe zejtar i aftë, i cili zotronte njohurinë në endje, thurje, qepje dhe qëndisje, edhe për vitet të tëra me radhë i mësoi vajzat dhe gratë për këto zeje, pra në ndërtesën e mektebit. Vakëfet në rajonin e Gorës. Gora dhe Goranët për herë të parë në këto troje paraqiten në shekullin e 14, mirë po ka dhëna që janë përmendur edhe më herët, që nga viti 1275, siç e përmend Behadin Ahmetoviqi. Dokumenti më i vjetër i njohur nga Mesjeta që përmend emrin e një vendbanimi të tillë është nga viti 1327. Autorët, posaçërisht autorët serb, pa përjashtim i trajtojnë si serb. Kjo tezë u ngrit për herë të parë nga konzuli rus në Prizren Ivan Stepanović Jastrebo në vitet e 70. Mirë po, Fejzullah Trinjaku thotë se prejardha e tyre është Bogumile, siç përmend ai. Origjina dhe etnogjeneza e banorëve të Gorës është një çështje shumë komplekse dhe e ndërlikuar që kërkon një qasje shkencore realiste dhe gjithë përfshirëse. Kalojmë te xhamit. Për doktor Zhazmiri, koha e kemë për fundim. Gjithsej janë 22 xhamit. I kemi në temën tonë, punimin tonë, i kemi përfshi xhamit në fshatin Mlike, në fshatin Krushev, Vranisht, Dikanc, Leshtan, Lubevisht, Radesh edhe Restelic. Këtu të përmendim në Radesh janë 3 xhamit, Restelic, po ashtu janë 2 xhamit në fshat. Në fund, në punim i kemi përfshi edhe xhamit tjera në rajonin e Gorës, xhamia e fshatit Zlipotok, ku ka janë Rabçe e Përme, Rabçe Poshtme, Orçush, Baçk, Globoqic,
xhamia në fshatin Brod, edhe tjetra Haxhi Musa në fshatin Brod, Kërsteci Madh, Kërsteci Vogël. Për fund vlen të përmendim se Këshilli i Bashkisë Islame për rajonin e Gorës në Dragash, në parcelën e Bler, edhe e dhënë si vakëf njëra pjesë 11.25 ari nga vakëflënësi Pajazit Abdullah, edhe tjetra pra e Bler 11.25 ari të Blera planifikon të ndërtoj qendrën kulturore islame bashkë me xhamin dhe hapësirat për zyrat e këtij këshilli. Edhe në fund i falenderoj për këto informacione dhe të dhënat që i kam siguruar por xhamit në rajonin apo vendet e Gorës nga Këshilli i Bashkisë Islame për rajonin e Gorës në Dragash. Ju falenderoj.